Një pyetje? Ne jemi prej emisioni 05. Kena mi bo sot do pyetja. Pyetja jonë është, a është gjithmonë tradhtia fundi një lidhje? Në të kuptova. A mendoni që gjithmonë lidhja përfundon, lidhja mes një çifte, do më thonë, përfundon kur tradhton ai njëri prej tyre? Hij zegt gewoon, ik altijd als je wordt genaaid gewoon door de ander, dus daardoor A jeni laat të jashtit? Prej të Holandës, okej. Qysh po kaloni këto? Mirë, shumë mirë. Sa keni me ndajt? Një jo kena më nejt. Një javë. A keni ardhë me familja a me shoqëri? Veç na do kena. Veç ju dy keni ardhë. Ku pi kaloni pushimet? Në shtëpi a me naj hotel këto? Në shtëpi e kena një banesë. Qysh po kaloni veç ju dy? Po mirë, mirë, po mirë jashtë. Ka po delni ma shumë? Se di, disa që ne konë pe, kena po. Qysh ju ka dukt? Mirë, mirë pe. A keni po qika në sen? Kodra kena po, kodra. Partia e Shqipërisë na kon me kqyr deshën kontra Serbisë. Apo, a jeni apo? Qysh keni kalu në Shqipëri? Mirë, mirë, stadion, mirë. A po ju Atmosferë. duket ma mirë në Shqipëri a këtu në Kosovë? Kosovë për mua mirë. A i që të kthy me jetu këtu në Kosovë? Jo, Po, Pse ti po? se di. Shumë sene këto, më lonë të, që më thonë, më shumë sene ko. Po çka për shembull? Çka? Çka s'ka këtu që ka atje? Po se di, që më thonë, mirë, po i vogël Kosova, kunda Holandës. Po, këtu kënaqesh ma shumë. Po, le këto knoshna, po. Ka rini ma shumë, kënaqeni ma shumë. Po, kur ki pore, po. Po, mos pore. Po, normal, kur ki pare, po. E te, pse po thu që këtu në Kosovë është ma mirë? ma mirë, ma shteti jonë. Qa ka diçka që të ka bo për veti, shumë edhe me pas këtë menim që... Gjuha jonë, shteti jonë, njerëzit tonë. Ama veç diferenca pore s'ki me bo po. Po që problemi është. Që më koni isha kthy unë. Të dashur, na ki qef me pas shqiptara na një prej shteteve tjera. Veç shqiptar. E ti a do shqiptara na një... Po, se tas nuk kam shqiptar, po kam gjysë turk, gjysë marokan. Ah, okej. Po, ma mirë shqiptare, ma mirë. Ma mirë shqiptara. Po. E, a kishi pas qef bjonde? A S'ka problem po. ka problem. Qysh është një femën ideale për ty? Se di, tash e shqiptar, nëse është do të më kon shqiptar, Ve shqiptare ndrysh. me kanë, tjetër s'po lyp. punë më merr si është. Ti a kina i femën ai ideale që i ki do t'i pare që do të mi pas një femën e jotja? Po, më kon njeri mirë, që so, karakterin e mirë, që së sene. A ke pas në herë naj lidhje me naj femën? Po, tas kam lidhje. Ke pas? Të tas, të tas kam. Tash ja? A është shqiptare ajo? Jo, sona gjysë turk, gjysë marokan është. Ah, okej, s'ka ka heq kënej, ti për që ata po të që me jetu në Holandë. Po, jo se e morri këtu në Kosovë e morri. E ti a je në lidhje a jo? Jo. Jo, ti shqiptarën për pret, bravo. Faleminderit shumë për intervistën. Ti faleminderit.